mbrojtëse për zgjidhjen e të lidhurit. Shkruaj fillimin e surës El Fet deri në fjalën Mustekima. Ne për ty vendosëm një fitore të sigurt. Që Allahu të të falë ty mëkatet e mëparshme e të mëvonshme, që ai të plotësoj mirësinë e tij ndaj teje dhe ty të udhëzojë në rrugën e drejtë. Pastaj këndo surën En-Nasr. Kur erdhi ndihma e Allahut dhe çlirimi, dhe ti i pe njerëzit të hyjnë në fenë e Allahut grupe grupe. Pra, lartësoje Zotin tënd duke e falenderuar atë dhe kërko prej tij faljen e mëkateve. Me të vërtetë ai e pranon shumë pendimin dhe është mëshirues i madh. Pastaj këndo ajetin vijues. Dhe prej argumenteve të tij është se ai për të mirën tuaj bëri prej palës tuaj gratë që ju të gjeni qetësi tek ato dhe në mes jush ai bëri një dashuri të veçantë e mëshirë. Pa dyshim që në këtë ka argumente për ata njerëz që mendojnë. Pastaj ju hyni në port kundra tyre dhe kur ju të hyni në port, patjetër që ju jeni triumfues. Ne i hapëm portat e qellit me ujë që të derdhet. Çam tokën e shpërthyem burime dhe uji u takua sipas atij urdhri që ishte vendosur. O Zoti im, zgjeroje krahërorin tim, lehtësoje punën time dhe zgjidhe nyjen prej gjuhës time që njerëzit të kuptojnë fjalën time. Atë dit ne i lam disa prej tyre të lartësohen mbi disa të tjerë dhe do t'i fryhet surit, atëherë ne do t'i grumbullojmë ata të gjithë. Nga mesi juaj erdhi tek ju i dërguari. Ai është i nderuar dhe shumë i kujdesshëm ndaj jush, dhe ndaj besimtarve ai është tepër dashamirës e shumë i mëshirshëm. Nëse ata kthejnë shpinën, ti thuaj: "Mua më mjafton Allahu. Nuk ka zot tjetër përveç atij, tek ai jam mbështetur dhe ai është Zoti i Arshit të Madh." Pastaj letrën e shkruar varja të lidhurit.